chama-se 33 Vidas, da nossa, de Bonnie Lee Burke, autobiografia. Certo, morta também. Po shiko, ideja nuk o kanë e jamja. Unë normalisht kam pas një karrierë interesante, mund të them. Kam pas shumë eksperienca në vendet ndryshme, si në Evropë, ashtu dhe në Azi, në Japoni. Dhe sigurisht në biseda me miq, me shok, me gazetar, dikush më ka bërë një propozim për me të regu historinë teme një ditë, do të kishte kënë interesante, do të kishte kënë e vlefshme. Duke kënë se unë kam kalu shumicën e kosë teme profesionalisht, jam formu në Shqipni, po jam zhvillu në vendet ndryshme të Evropës, në kampionatet ndryshme, me kulturat ndryshme, me shkollat ndryshme futbolit, sigurisht që propozuesit kanë pa diçka që ja vlen, me hall në tërek, pra në u bëhe lexueshme. Edhe ideja ka kanë, nuk ka kanë e jam, ja. Idenë ma kanë thanë. Përfundimisht, u arritë mu bëhe kjo liber me angazhimin e autorit, i cili ka insistu ma shumë se çdo kusht tjetër, Gerard McDade, Jerry. A i ka ardhë edhe në Shkodër, ka ardhë edhe në Shqipni, ka kuptu shumë mirë edhe atë që unë kam kalu këtu, ka kuptu shumë mirë edhe si është Shqipëria sot për me bë dallimin. Dhe ka dalë një libër interesant, ka dalë një libër bio, unë në më thanë, është historia e jetës teme, sidomos futbolistike, por edhe mënyra se si unë jam rritë, edhe momentet e para të jetës, dhe më hënë teme, vendlinjen teme, janë pasqyruar në libër. Rruga jeme drejt futbolit, drejt qëllimit që unë kam pas. Qysh i vogël kam kuptu që Zoti më ka lënë një talent, dhe ky talent ka kenë me lujtë futbol. Edhe unë mendoj që qysh i vogël e kam pas një anër, edhe e kam pas një plan që unë mu bë një ditë lojtar i ekipit kombëtar, sepse atë që ka kenë e mujtën me anëru në sistemin që ne jetonim. Pra unë jam zgju ditë për ditë për e gjumit me idejnë që duhet me punu sot që një ditë të bukur unë t'jem pjesë e ekipit kombëtar shqiptar. Kjo ka kenë anëra jeme e fëminisë. Dhe gjdo ditë kam punu dhe kush kanë kenë tërnjërat e mi, e jam sigur të dhe shokë të mi që kanë punu me mu, e kanë kuptu shumë mirë pasionin, dëshiren, shpirtin luftarak që unë kam pas, dhe vendosmërinë për me mrit aty ku unë e kam pas i qëllim. A ka një dërëfanje titulli i librit, futbolli, liria dhe parenca? Titulli i librit ka domethënie shumë, sepse futbolli ka kënë qëllimi. Pra, nëpërmjet futbollit, unë kam menu për me nërtu jetën teme. Kështu që për më rritë profesionalisht, Shqipëria sigurisht që nuk ka pas mundësit me më ofru më atë e për se më ka ofru dhe në vitin 1991 në mars, kër unë jam largu. Dhe për të arritë qëllimin tem, për me më rritë nivele profesionale, pra me lujtë një prej ligave më të rëndësishme evropiane, mu më është dashtë me fitu lirinë. Për me fitu lirinë, mu më është dashtë me kërku azil politik në Francë. Dhe prej momentit që ty t'jepet mundësia në përmjet lirisë, ti pastaj mundesh me mritë në shkalla tjera të karrierës tënde. Por në përmjet qëllimi i futbolit, në përmjet lirisë, në vitin 92, unë kam mritë me firmoqi kontratë profesionale me Celticun e Glasgow. Dhe stadiumi Celticut, Celtic Park, quhet Paradise, pra, parajsa. Kur tifozat e Celticut futen në atë stadium, ato thojnë jeni futen parajs. Pra, futbolli, qëllimi jem, në përmjet lirisë,
unë më rritan me shiju para parajsën. Kjo ka kanë qëllimi i kësaj, i këti titullit, më tonë, ose kësaj headline. Edhe ka kanë ideja jeme, Football Freedom and Paradise, kanë pas shumë ide të nërishme, autori ka pas ide, po unë kështu e kam një, sepse kështu ka kanë edhe vërteta. Si është prej përbikimit i libri, britanik, ti, tetu, ku ti ke punu, ku dhe pas përsu se ka pas edhe një libri, ke një pjesë të rëzishme, Shqipnis, pra, që për britanik në të nuk e ti, historinë tonë, për historinë Shqipërisë. Sigurisht që kur kam shku në 92-shin në Skotësi, Shqipëria ka kanë totalisht e pa njoftën. Dhe në Skotësi kam kanë shqiptari i parë, nështë alë në Britani të malë. Dhe ka kanë diçka që normalisht për mu ka kanë e arzakonqme, po të thujse në limitet e të pa besushme, por njetë zotit surprizon, sepse gjithmonë njeri u punon mu përmjësu, por atë që e ka shkru zotit, ti nuk e din. Vetëm duhet bosh rrugtimin tanë. Skotësia për mu është shpia jeme, dhe më hanë, kam nërtu strehen teme në Skotësi, kam nërtu marrëdhënie të jashtëzakonisht mira me njerëzit. Është një vend që vlerësohet njeriu, vlerësohet kontributi, vlerësohen vlerat, dhe sigurisht që ndihem mirë. Dhe propozimi është bërë nga skocest, edhe autori është skoces, edhe shtëpia butuse janë gjithë prap britanik. Është pritë shumë mirë, sepse është një histori interesante që e vlerësojnë. Ka shumë njerëz që normalisht, emocionalisht më kanë shprej domethën përshtypjet e tyne, që kanë metë shumë të lumtur me atë që kanë lexuar e që kanë kuptuar prej librit. Dhe që kjo ka kanë qëllimi, është butun Britani të Madhe, është bë edhe promovimi i parë në Celtic Park, pra në Paradise është bë promovimi. Do të kena promovime tjera. Ka kërkesa mu promovu edhe në Dublin, në Irlandë, por gjatë muive të ardhme sigurisht që do jem në aktivitet për promovimin e librit në Skotësi, por edhe në Irlandë, ndoshta edhe në vende tjera. Do të thotë prej një vendi të izoluar ku shumë gjëra kanë ndalume, ti ku je largu ke pas një armë shumë fuqishme në veti që ke pas një lloj formimi, një lloj arsimimi. Në këtë rast jeni largu me çdo tuja ditëra, në rastin tanë gjuhën italiane. Kush ta mësoi? Po shiko, po të shikosh edhe në libër, është e qartë, e lexueshme që mosh të vogël, prindërit e mi kanë menduar me investu tek fëmijët e tyre. Edhe baba jem me nanën time gjithmonë thoshim me mësu një gjuhë huaj, kam ju vlet shumë të ardhmen, kam ju hap një derë, kam ju hap një dritare. Kështu që ato vendosen me kontaktu një burt në Rum, emri i cilit është Nre Kakariçi. Neve i thoshim, e thirrshim Zotni Nreka, që fjala Zotni ishte shumë e ndalume, po ishte shoku. Pra Zotni Nreka ishte një angel i gjallë, një prift i përsekutum nga sistemi komunist, i shkollu me arsimum në Rom, në Itali, dhe në mënyrë të fshehtë, Agja Nrek, dy herë një javë, ditë martë, ditë prante, vinte të shtëpia jonë dhe na mësonte mua dhe vllajt tem gjuhën italiane. Dhe kjo gjuhë italiane që unë mësova me Agja Nreken, e keq është shkruar edhe në libër, më ka shërbyer mua dhe më ka vlerë shumë në momentin që Celticu Glasgow ka shfaq interes për mu, trajneri i atëhershëm i Celticut, Liam Brady, një ish lojtar i Juventusit dhe Interit në Itali, duke pas aftësit me komunikun në gjuhën italiane, unë mora vesh
dhe mrita në përmjet gjus italiane, mrita në Celtic Glasgow. Pra investimi i prindve të mi, cilët unë i falenderoj shumë, cilët kanë bërë një diçka të veçantë, sepse për kohën ka kanë shumë e rrezikshme, më ka vlejt mu me më hap një derë mas 12 viteve me shku në Celtic Glasgow. Po të njëjtën kohë, gjuha italiane mu më ka vlejt shumë për me u adaptu shpejt edhe në Francë, sepse gjuha franceze dhe gjuha italiane janë pjesë e familjes latine, dhe duke ditë italishten, shumë shpejt unë kam përvetsu edhe frëngjishten. Kështu që prap dalim të kinvestimi, pra shkodra kulturës, shkodra e djepi i sportit, i kulturës, i artit, kanë zjanë njerës që është në kohë të fështira, kanë menu në një situatë të për të rezikshme, me i dhanë fëmive tyne një edukim nërëshe. Pra unë e kam shprej që neve nuk na kam mungu edukimi, civilizimi, ne na kam mungu liria për mu rrit e mu zhvillu. Pra, prejnë të mi kanë sakrifiku jetën e tyne, të ardhmen e tyne, nër ilegale, sepse ka kanë ilegale, për me mësu një gjutë huj në ato vite, sidomos italishtin, sepse nuk ka kanë edhe si gjuhe huj italishtja që u mësote në shkollë, pra 8 vjeçare ose të mesme, noshta është mësu në shkollën e gjuhëve të huja në Tiranë, por unë nuk e kam këtë informacion. Pra unë thjesht kam të regu që neve na ka mungu liria, por nuk na ka mungu civilizimin, nuk na ka mungu ideja, nuk na ka mungu kultura. Por liria, kur të mungon liria, sigurisht që nuk ke mundësi edhe mu zhvillu, e nuk ke mundësi edhe me përparu. Kjo ka kanë ideja. Unë jam largu në vitin, në mars të vitit 91, ka kanë fundi i marsit. Kombëtarja shqiptare kishte për të shku në Francë dhe kishim një ndeshje eliminatore me kundër Francë në Paris. Dhe sigurisht që ishte një ndeshje e rëndësishme. Unë mas ndeshjes jam përgatit së bashku me Adrian Sukaj, një ish lojtar i kombëtarës shqiptare për një kohë. Jena fut, kena marrë çantat tona, me 50 dollar kam kanë në xhep, ma e mënë shumë mirë, në një palë këpucë futbolit, me i palë gjinëse, me i gjaket, me një t-shirt, me një bluzë, edhe kena marrë tramvajnë dhe kena shku direkt për në dyrë të policisë me kërku azil politikë. Mas 48 orëve që kisha luajtur në Francë me lojtarë niveleve tepër të ngjashta si Jean-Pierre Papin, Cantona, Franck Souza, Deschamps, Tanier, Kokan, Platini. Unë jam zhu në një kamp refugjat i barabart me çdo emigrant tjerë nga vendet ndryshme të botës, që kishin kërku azil, si që kisha kërku alonë. Pra, prej ati momentit, ti bën pytje vedit, a është vene jem këtu? Sepse unë kam najt në Francë, me menimin, me urrit profesionalisht, dhe me zhvillu karjerën teme në kushte optimale. Por në këte situatë, nuk pyt kush, se qa ke najti me bo. Njerëzit janë gjithë barabart, gjithë refugjat ishin barabart, nuk kishtet privilegjum, nuk trajtote kush si kur lojtar, ti ishe lojtar i ekipit kombëtar dhe ke një trajtim ma special. Trajtimi ishte i njajt, procedura ishte i njajt, pytja është si runë gjenjen fizike ti, qa ban për me najt fizikisht mirë, sepse procedura mund zgjasin disa javore, disa mujore dhe ty të pengon ose të kryon vështirësi për me najt në kontakt me kondicionin fizik i cili është shumë i rëndësishëm. Por të njëjtën kohë, kur ke një qëllim,
duhet të kesh edhe një plan. Kështu që qëllimi ishte me lujt futboll profesional, plani ishte mu stërvit shumë. Dhe sigurisht që kam bërë një punë të jashtëzakonshme me rujt kondicionin fizik. Sepse çdo gjë është në profesionin, në çdo sportist, por nuk ishte fizikisht mirë, ka shumë shtirë për me përballu kërkesat e profesionit. Pra unë kam bërë një punë të jashtëzakonisht madhe, me ndajt fizikisht mirë, dhe sigurisht duhet të kesh edhe besimin që do ja arrish, sepse prej momentit që ti ke pas siguri dhe të mungon besimin vetvedi, sigurisht që krijohen edhe probleme. Por gjithsesi, pyetja është sa i përgatitur një jetë për me përballu vështirësitë, sepse vështirësitë janë të paevitueshme, edhe sa i përgatitur një jemi shku deri në fund situatës. Pas edhe një reagim të distancë, në disi i rrë dhe Malia, për disa nxarje që i rrë dhe një bëmë pjesë të klipit, e të që për disa për tyne edhe e keni ata i exageru, sepse nuk mund të konsiderohen një si aratisë një i kohë, keni një reagim për një? Jo, nuk kam, sepse ka shumë njerëz të tillë në Shqipëri. Ka shumë njerëz që normalisht i mundon e vërteta. Sigurisht që un jam i kam dhënë një lloj përgjigje për të vërtetuar që faktet janë fakte dhe është si e bardha nxehtë për jetimin që un kam shkruar në libër, ka kanë ashtu si unë kam shfaq. Sigurisht që gazetari Gjevdet Zeka i ka lanë një përgjigje që unë kur nuk kisha me mujt me jalan më të mirë, dhe në përmjet asaj përgjigje kam kuptu se kush është personin fjalë. Dhe ju e quni analist, unë nuk e di se që do më thanë analist, për në qovë se në Shqipëri i jepet hapsirë këtyne njerëzve, që me lanë mendimet e tyne, që shoqënia shqiptare mu rritë, mu zhvillu e me ecë për para, atëherë kupton shumë kjartë që ky vend nuk ka të ardhme. Por gjithsesi kjo është, unë ati i kërkoj falje që jam marrë me ilan përgjigje, se nuk e kam njoftë se kush është, por thjesht më shtë prezentu si analist, edhe i kërkoj falje, sepse disa njerëz që jetojnë edhe punojnë për mu marrë me punë të tjerëve, nuk ke mundësi me i nimu me dalë nga halet që kanë. Kështu që Aristoteli thotë, në qofë se ke dëshirë që njerëzit mos të përgojojnë edhe mos të merren me ty, duhet kesh parasysh tre fakte, thotë, të mos bësh asisem, mos të thush asisën, dhe t'jesh askushi. Kështu që unë i tham analistit, lexo Aristotelin, se unë e kam kuptu Aristotelin, u mora me ty, gabova që u mora, po përgjigjen t'a lash, prifti ka emen, ka dhe mi emen, zot një në reka, italishten e kam su qysht moshën 9-vjeçare, dhe kjo ka kanë një diçka tepër e veçantë për investimin që familja jeme ka bërë tek unë. E kanë të aktualizuar si linjë ka renovu kontratën, ishte në një drejtë. Po, profesionalisht mendoj që është logjik që Silvino duhet të vazhdonte, sepse ka me bëh shkallën tjetër, ka me bëh hapin tjetër ekipi kombëtar. Objektivi është botnori, është një malore e madhe, por mas evropianit ekipi kombëtar duhet të rigrupohet. Silvino duhet të ruajë balancat e ekipit kombëtar, sigurisht që ka përgjithësi shumë më të madhe se ka pas para se me shkuën evropian, sepse kërkesat vinë rriten, por shpresoj që edhe Silvino ketë mësu nga eksperienca shumë, shpresoj që ketë
identifiku karakteret që kanë më dashur me punu me te, sepse karakteri është shumë i rëndësishëm. Ka grup të lojtarësh të mirë, ka lojtarë të mjaftueshëm të mirë për me arritë objektivin. Mendoj që i duhet punë e seriozitet edhe disiplinë për me dalë tek qëllimi. Superliga ka një javë që ka vazhduar me ato problemet e përhershme, ndërkohë kombëtarja kualifikuan dhe luajti një kompeticion më të rëndësishme në botë, pra dy ekstremet, kombëtarja në European Superliga me ato probleme. Si e shikon të ballafaqimin e këtyre dy ekstremeve dhe apo pasurën niveli kombëtarës në nivelin e Superligës? Jo, janë kombëtarja është futbollistët e ekipit kombëtar janë nivel shumë i lartë. Superliga është e plagosur, mund të them, është e plagosur. Është një Superligë që normalisht i shikoj gjithë klubet me probleme financiare, me probleme në infrastrukturë, me probleme organizimit, gjithë klubet kanë probleme. Edhe ecuria në Evropë tregoi që niveli i kampionatit shqiptar nuk është aty ku tifozat presin. Sigurisht që gjitha ekipet investojnë, dhe këtu dëgjon gjithmonë që po investohet, sidomos në lojtarët e huaj, por kur shikon që gjithë investimi që bëhet në fund sezonit nuk arrin me rikuperu pothuajse asgjë, atëherë je në situata panikut. Dhe këtë unë shikoj që ka shumë panik të klubet shqiptare, nuk është gjetë akoma një formulë fituese për gjithë. Por paniku ekziston edhe skuadrat, klubet unë shikoj të plagosen. Në vendet ndryshme të Evropës, në kampionatet ndryshme, me kulturat ndryshme, me shkollat ndryshme të futbollit, sigurisht që nuk ka kënë jamja. Idin ma kanë thamë. Përfundimisht u arrit më bëhë kjo liber, do mos futbolistike, por edhe mënyra se si unë jam rrit, edhe momentet e para të jetës dhe më hënë talent dhe kjo talent ka kënë me lujtë futbol. Edhe unë mendoj që qysh i vogël e kam pas një anër, edhe e kam pas një plan që unë më bëhë një ditë lojtar i ekipit kombëtar. Gjumit me idejnë që duhet me punu sot, që një ditë bukur unë t'jem pjesë e ekipit kombëtar shqiptar. Kjo ka nga emra jeme e fëminis. Kam menu për me nërtu jetën teme. Kështu që për më rrit profesionalisht, Shqipëria sigurisht që nuk, dhe për të arrit qëllimin tem për me mrit nivele profesionale, pra me lujt një prej ligave më të rëndësishme evropiane, 92, unë kam mrit me firmosi kontrat profesionale me Celticun e Glasgow. Dhe stadiumi që thojnë jeni fut në parajs, pra futbolit që limi jem, në përmjet liris, unë mritën me shiu parajse. Kjo ka kënë qëllimi i në Francë, dhe kishim një ndeshje eliminatore me kundra Francë në Paris. Edhe si ndeshjes jam përgatit së bashku me Adrian Sukaj, një ish lojtar i kombëtarës shqiptare. Shumë bëhet edhe tek vetë futbollisti, tek mentaliteti që ndërton, tek puna që i bën ekstra me drejtu, sepse janë djemëtri, mund edhe me gabu, mundën edhe me harru se sa i rëndësishëm.